Plus brunda televizionit klan, Ardi Gjebreja, Rudina, Blendi dhe Luana ankohen për Dance With Me të Alketës dhe Verës. Dance With Me, pas kërcimit dhe humorit, ndonjëherë ka dhe tensione. E së fundmi, një situatë t'il duket se pas ka ndodhur brunda televizionit klan. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me sa duket, komshinët e emisionit të kërcimit janë ankuar, kështu u shpreh Alketa, e cila drejton programin. Ardi Gjebreja, Blendi, Rudina dhe Luana Vjollca kanë depozituar ankesat e tyre për programin. E gjeni se çfarë, mbase edhe mund të qeshni nga biseda që Alketa dhe Ermali kanë zhvilluar më poshtë. Mamaq, kur kishe këtë emisionin Armalit këtu, ke marrë ndonjëherë ndonjë letër ankimi nga kolegët? Ndonjë letër poshtëderës? Për javë merja. Po kush ankohej më shumë për ty? Po kush të mundi? E kishin me radhë. Se është bërë nami për Dance Albania, kemi pasur një letër nga Fevziu, një tjetër nga Gjebreja, një nga Magjestari pas dite, dhe Luana Vjollca tani që është hyrja më e re në formacion. Ankohen të gjithë për ne, për çfarë, për orarin? A ludo një herë ti pse? Pa dyshim që janë xheloz të gjithë. Jo, i duam shumë që të gjithë. Ankohen se bërtet shumë orgesa Zaimi, bërtet shumë. Unë kam marrë shumë vërejtje nga fonistët këtu në klan, a mund ta ulësh pak zërin i thon të gjithë. Thank you.